30 vjetë shkollë komunale, pas 3 pak, pas shpi, pas i gjo. Si bëhet kjo puna ime të shti këtu? Do vi këtu do vi këtu. Tu do vi. Këtu. Ku erdhen për vota këto? Erdhen? Ja dham votat. Do me një shpi, tha. Ta shti jashtë. Si bëhet kjo puna? Ne kemi 191-shin që jetojmë atje. Ato na premtuan që gjithë do të merrnin shtëpi, si me letra si pa letra. Do t'i ofrojmë gjithë tek 5 maj. Brenda vitit na premtuan do të futeni brenda në shtëpi. Ne sot jemi 4 vjet rrugëve. Për sa i përket arsyes së skualifikimit sipas bashkisë është se nuk kanë tapi apo nuk kanë pronësinë asaj. Në momentin që këto familje kanë mbi 20 vite që jetojnë në këto ndërtesa, gjatë gjithë këtyre viteve kanë poseduar pas një lloj shqetësimi panesën e tyre. Që do të thotë, ne kemi vendime të gjykatës lartë të vendit ton, por kemi gjykatë edhe të gjykatës europiane edhe njëherë që posedimi është një nga mënyrat që ti duhet të provosh dhe të përfitosh nga rimbursimi apo nga shpronësimi në raste të caktuara. Por nga ana e tyre çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që është interpretuar ligji në një mënyrë aq të ngurtë saçi ka interesuar bashkisë qytetit Tiranës. Kemi këtu 10 vite që sa herë vim para bashkisë Tiranë, kemi ardhur për çdo familje që ka pas probleme vetëm me strehimin, vetëm me dëbimin, vetëm me dhunimin. Dhe sot pas 10 vitesh ku ne kemi disa ligje të miratume, siç është ligji i strehimit social, që është një bazë ligjore që i mbron këto familje. Këto familje sot janë në qiell të hapur. Pse? Sepse institucionet kanë dështuar që të bëjnë punën e tyre ashtu siç duhet ta bëjnë. Dhe sa ngjarje të tilla do duhet të ndodhin që vendi jon të përparojë dhe të respektojë drejtat e njerëzit. Që ne ta diskutojmë specifikisht nëse gjithë personat e tjerë po flasin për strehimin. Që ne ta diskutojmë specifikisht të gjitha mbështetjet e tjera do ta zgjidhim po apo do zgjidhim lart. Aplikuar të këtë program, të duhet që pronari i shtëpis të ketë certifikatën e pronësisë, të ketë dhe një numër llogarie bankare. Pagesa do t'i kaloj qira dhënësit. Ka raste në cilët pronarët janë jashtë shtetit dhe lëvrimin asaj pagese e merr një afër dhe një kushuri dhe nuk mund të vijë vetë pronari të marrë rrugën nga jashtë.